Përshëndetje të nderuar misafir. Është nderdhe kënaqësi si për mua që jeni të gjithë ju këtu sot prezent në ngjarjen e dytë të ciklit të dokumentareve me temën Themelet e Përbashkëta me rastin e 30 vjetorit të pavarësisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Siç u përmend më herët javën e kaluar, Themelet e Përbashkëta është një serial prej 6 ngjarjeve në 6 tema të ndryshme, të tilla siç janë letërsia, arti, sporti, filmi dhe teatri, dhe bashkëjetesa në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Javën e kaluar kemi biseduar për krijuesit e shquar të letërsisë shqipe, ndërsa sot do të flasim për filmin dhe teatrin. Po citovani gostin, çesti zadovoljstvo mi është të sedeni katuka si të zajedno, sona na vtorjet nastano serialot nastani na tema zajednički temeli po povod 30 godišnjinata od nezavisnosti na Republika Severna Makedonija. Како што и претходно, прошлата недела, напоменавме заеднички темели е настан во кој се предвидени 6 настани на 6 различни теми, како книжевноста, уметноста, спортот, филмот и театарот и со животот во Република Северна Македонија. Минатата недела исто така зборувавме за истакнатите творци на албанската книжевност, а денеска ќе зборуваме за филмот и театарот. Projekti Themelet e Përbashkëta mbështetet financiarisht nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut me ndihmën e Agjencive për Organizimin e Ngjarjeve, për të cilat ne jemi veçanërisht shumë mirënjohës dhe falënderues. Siç e dini tashmë, me kalimin e viteve, në vendin tonë kultura dhe tradita shqiptare përmes filmit dhe teatrit kanë kontribuar në zhvillimin dhe njohjen e karakterit tonë multietnik, duke treguar imazhin e popullit shqiptar përmes filmave dhe shfaqjeve të ndryshme. Jo vetëm në vendin ton, por në të gjithë botën. Figurat e shquara nga këto profesione punon shumë dhe me guxim në çdo fjalë, në çdo shfaqje, në çdo histori të përshtatur, e cila kontribuojnë në përparimin e madh në zhvillimin e kulturës sonë. Dua të shpreh gjithashtu mirënjohjen time për të gjithë ata aktorët e teatrit dhe filmit. Ju faleminderit nga zemra. Настаните од проектот Заеднички темели се со финансиска подршка од страна на владата на Република Северна Македонија за помош на агенциите за организирање настани, за кои што сме посебно многу благодарни. Како што веќе знаете, низ годините во нашата држава, албанската култура и традиција преку киното и театарот придонесувале за развој и препознавање на нашиот мултиетнички карактер, прикажувајќи ја сликата на албанскиот народ преку разни филмови и представи не само кај нас, туку низ целиот свет. Истакнатите дејци од овие професии мако трдно и храбро вложуваа во секој збор, во секој настав, во секоја приказна, скроена со што придонесува за голем напредок за развивање на културата. Голема благодарност исто така, сакам да им искажам на сите ним, деците од театарот и филмот. Ви благодариме од се срце. Он вртет нук до тмерја, нук до тјумерја ма шунко, до тјулете джит да јуве публику, че понан дични, та шијони ме шун кнаци еве кад документарин е дю, че кем прегадитур сон, ју мун та шијни да та дъджони да та масони, ма шун ред театрит да филмит, при njerëzve me të cilët jemi ne të gjithë krenarë. Сега јас не би дозвола многу, ке ве оставам сите вас тука што не следите, да го проследиме и вториот документарен филм, каде што можеме да слушнеме и да научиме многу од овие луѓе со кои сме сите многу горди. Уживајте! Шијоени дека начуни! Zhvillimi i kulturës teatrore në gjuhën shqipe te ne ka një histori të bujshme. Teatri shqiptar, i cili dikur funksiononte si një shtëpi e përbashkët e dramës shqipe dhe asaj turke, sot pas 70 vitesh të ekzistimit të tij, mbart mbi supe një bagazh të pasur vlerash skenike, që ishin edhe radiografia e një kronike sociokulturore nëpër të cilën kaloi shoqëria shqiptare. Nëse mund të thuhet se produksioni teatror në gjuhën shqipe konkuronte dhe njësisht në arenën e madhe të arritjeve skenike, si në ish Jugosllavi, ashtu edhe në botë, e njëjta nuk mund të thuhet edhe për prodhimin kinematografik, i cili ende nuk ka arritur të ndërtoj identitetin e vet estetik
e tematik, ka prurje të reja ambicioze filmike, por kam betur që koha ti verifikoje të arriturat e tyre, e që ende nuk janë në nivelin e asaj që e kishte arritur teatri shqiptar. Megjithatë, teatri dhe filmi në gjuhën shqipe në Maqedoni mbetet të trasojnë rrugën e mëparshme të zhvillimit, sepse zanafila e këtij zhvillimi mbështetet në vlerat që ju rezistuan kohërave. Diku kam thënë se teatri shqiptar, po drama shqiptare, teatrit komësive viteve 80 e bërë një hap të këngurit me prezentimet tona që i kishim atëherë në festivalet më të mëdha nivel federativ, nivel jugoslav, siç ishte Mesi i Sarajevës apo skenat e vogla eksperimentale që mbajnë njën e prej festivaleve më atraktive dhe më të mëdha teatrit në ish Jugoslavi dhe Sterin e Pozorje që mbahej në Novi Sad dhe ku aty para se gjithash parësor ishte dramaturgjia kombëtare apo drama originale, prezantimi autorëve, cilësia atyre, kuptohet me bashkë me cilësinë e artistëve. Ka pas një reputacion të jashtëzakonshëm që në kohën e ish Jugoslavisë, pasi teatri shqiptar kishte vullën në vetë si teatri më alternativ ose më avangard në teatrit e ish Jugoslavisë. Kjo më së shumti është vlerësuar në dy festivalet kryesore si ishin në Jugoslavi, dhe me tanë Steri në Pozorje ose Teatri i Sterjes dhe Mes, skenat e vogle eksperimentale në Sarajevë. Teatri shqiptar për herë kur është prezentuar atje, ka lënë vull dhe ka hap debate, sa i përket edhe estetikës radikale që ka prezentuar atje. Në këtë situatun mund të citoj një thënie të regjizorit që tani më ne e njohim, Dino Mustafiç, i cili shpesh e thotë që unë jam rrit si gjimnazist në Sarajev me estetikën teatrore skenike që ka prezentuar teatri shqiptar në Sarajev. Kulmi ka qenë me eshtra që vinë vonë, me tekst të Ki Dervishit dhe regjit e Vladimir Milçin, ku ne për herë të parë si ansambël, mund të them edhe si ansambël nga Maqedonia, po edhe Teki Dervishi si autori parë shqiptar, pasi duhet kemi parasysh që Bonner Biennale është festival i dramave të reja evropiane, që do të thotë është festival i autorëve. Dhe Teki Dervishi është autori parë shqiptar që veprat e cilit merr pjesë në atë festival. Ajo për mua personalisht llogaritet si një ndër shfaqjet më kulmore në karrierën time. Filmi ka ngec shumë raport me teatrin, pasi ne nuk kishim film bërës, dhe më thënë filmin e parë mund të logaritet është filmi Babaj i Shqipe Nuredinit, me skenar të Shqipes dhe regjinë e saj, dhe pastaj dal nga dal, duke u shkollu regjizorët tanë, sot mund të themi që kemi regjizor dinjitos, dhe këtani mund të themi që kinematografia shqiptare ose filmi shqip që prodhohet në Maqedoni është konsoliduar goxha. Teatri shqiptar në Shkup ka një krijimtari të bushme që nga viti 1950. Kjo vazhdoi edhe deri unë kur erdha në vitin 1968 në teatr, ka pas me të vërtet një thesar të madh të punëve, të qfaqjeve, të krimtarisë të tyre. Kjo dhe ma tutje vazhdoj kështu si ishte, por unë për vete nuk mund të vëj ndonjë dallim të ndonjë qfaqjeve, sepse të gjitha ishin shumë të mira, ishin shumë të pranuara nga publiku jonë dhe gjithëherë u durë të rëkishin shumë, dhe kështu që për mua kanë qenë me dërtet shumë qfaqje të mira, dhe si të them, dhe tani, po ashtu, se ato dhe korën jarëzakonisht suksese në për festivalet të ndryshme, ku edhe mundemi lirisht të renditemi si margaritarë me qmimet që morën në për festivalet të ndryshme në atë kohë, dhe deri vonë vazhdoj kjo. Ky teatr ekziston 71 vite. Ja tani shënuam këtë jubilej, dhe normalisht që ka zhvillimin e vetë dhe zanafilën e vetë që nga fillimi, dhe sigurisht që
në çdo periudhë në vet i ka pas kulmet e veta, sipas asaj, sipas nevojat ose sipas zhvillimet që impononte rrethi apo si të them politika apo kërkesa e publikut dhe kështu me radhë. Këto janë gjëra që do të veçoja, po normalisht që në Jugosllavinë ishte një mënyrë për kinematografinë, nuk dua si të flasë, nuk ka ekzistuar fare. Ndërsa për dramën, me një mençuri dhe me një inteligjencë të jashtëzakonshme, kanë arritur që të bëjnë kulmet e veta dhe vlerat të kenë mundësi që ti nxjerrin në pah aktorët shqiptarë dhe dua të them artistët shqiptarë në përgjithësi. Pas pavarësimit të Maqedonisë ndodhi edhe një reduktim i tregut kulturor që ekzistonte në ish Jugosllavi. Me këtë situatë të vijuar, u ballafaqua edhe teatri në gjuhën shqipe dhe për rrjedhoi, disa udhë u mbyllën, por disa të tjera u hapën, madje më fuqishëm. Dhe pikërisht këtu erdhi në shprehje Jehon e një lavdije që ishte krijuar vite më parë, e të cilat aktorët e teatrit shqiptar të Shkupit vazhduan të transmetojnë në skenat më të njohura ndërkombëtare, përfshi edhe disa festivale prestigjioze. Ne për herë të parë teatri shqiptar i Shkupit arrin me shfaqjet bofshe të Edvard Bondit, pastaj me Pahentik në ëndër të Xhabi Rahmetit, vim deri tek Shi në Vërtemont të Resul Shabanit, që bëtë fjalë për dy autorë shqiptarë dhe një autor i rangut evropian e bondor. Në ndërgjit të Vladimir Milçinit, ne arrim të jemi pjesë e ati festivali që ishte njëri dhe festival më prestigjose. Dhe me shfaqen unë Halil Garia, me autor Beqir Musliu, në regji Dushko Naumovskit, arrim që ne për herë të parë teatri shqiptar i Shkupit të jetë pjesë e evenimentit më të rëndësishëm teatrit në nivel jugoslav, e që ishte Sterinopozori në Novi Sad. Arrim deri në vitin 90, kur vjen deri të shpartallimi i partisë komuniste dhe i asaj ide, dhe ku unë në cilësi në drejtorit të dramas shqiptare, atëherë ftoj regjizorin nga Zagrebi, Branko Brezovec, dhe mirë me vesh që të inë skenon romanin e autorit shumë të njohur kroat, Nikola Shop, me një skenar të Gordana Vnu, dhe ku në stilin e dansë teatrit do të realizonim ne Furkën e Misterëshme. Jo! Dhe në vitin 92, ne si të vetëmin nga Maqedonia në njërin dhe festivalet prestigjose të teatrit internacional në Zagreb, në kuadrë të Eurokazit, që do të thëtë një evropsko kazal, ishte teatri evropian, arrim të jemi pjesë e ati festivali dhe ku për kënaqësin tonë në me që ishte edhe saemi teatrit, ku kishte të ftuar shumë menaxherë, drejtor artistike, drejtor të ndryshën nga bota e teatrit, nga Evropa e bota, ne ishim si dhe vetëmit nga Jugoslavia, ma nuk flasë për suaza republikane, për suaza federative, që t'jemi pjesë e festivalit më të madh të teatrit në botë, a ishte Teatr der Welt, apo Teatri Botnor, që zhvillohi në Essen të Gjermanisë. Fituam një autoritet nivel të teatrit Jugoslav dhe teatrit federativ, teatrit evropian. Fill pasaj vjen shfaqja Bal e teksti Bertolt Brehtit, në regji Botnjetit regjisor Branko Brezovec, dhe në kuadrë të Botnjetit festival në Eurokaz në Zagreb, ku u përshërit në fakt saemi i teatrit, u merrin pjesë shumë
menaxhues të ndryshëm dhe producent të festivaleve më prestigjioze të teatrit në nivel evropian, e më lart, më gjer. Pas prezantimit tonë atëherë filluan ata ftesat zyrtare për pjesëmarrje në festivale dhe arritën që ne me shfaqjen mbal për teatri shqiptar, drama shqiptare, teatrit komësive të shkupit, të jetë njërën ndër provokatorët më të mëdhej të qarqeve teatrore dhe qarqeve kulturore, të kryeqendrave kulturore në për botë. Dhe jarasisht me atë shfaqjen e kem patur për shembull në Holland, 4 prezantime të shfaqjes, duke u filluar në pre-festivalit në Breda, festival me karakter internacional, pastaj Eindhoven dhe Rosendal, dhe ajo që nuk kam betë në përshypje dhe me cilin flasë me andje vazhdimisht është prezentimi jonë shfaqjes balë në teatrin De Balia në qendër të Amsterdamit. Pastaj vjen festivali i teatrit internacional në Stand Arcangelo në Itali, kthehemi në Oldenburg prap në Gjermani dhe vazhdojmë në fakt në Liverpool në njërin dhe festivalet shumë prestigjioze dhe këtu është shumë rëndësishme të përmendim në vitin 93 realizimi i koprodukcionet mes teatrit shqiptarë të shkupit, dramës shqiptarë teatrit komësive të shkupit me 4-5 aktorë të pjesëmarrës në balin dhe 4 aktore të teatrit norvegjes në Bergen International Theater në Bergenit të Norvegjis. Në atë periud, nga vitet 90 e këthej, në nivel të teatrit evropian, kem arrit që të prezentojmë jo vetëm të arriturat e teatrit shqiptar shqupit, apo të arriturat e teatrit gjithë shqiptar, por të arriturat e teatrit nga Maqedonia, si dhe me momentin e furkës mistershme në teatr Der Welt dhe të arriturat e teatrit Jugoslav, apo nga Jugoslavia në një festival si që ka qenë Eseni në atë kohë, e ku pastaj Eseni është dynd si teatr, si festivali teatri më të madh i dramaturgve në Bonn, në Bienale të Bonnit, ku ne me furken e mistershme vitin 98, në fakt, arrim të jemi pjesë e ati festivali ku prezentojmë para se gjithash dramaturgjin shqiptare, autorin shqiptare, kjo është Tekin Dervishi me eshtrat që vinë vonë, dhe pastaj është Riga në Letoni e kështu më radhë. Pas pavarësimit Maqedonisë, teatri shqiptar nuk u mbyll. Nëse mund themi që ju kufizuan ose u mbyllën me kufi disa festivale, siç ishin festivale në Novi Sad dhe në Sarajev, teatri shqiptar hapi dyert e tjera. Siç përmenda me shfaqjen Furka e mistershme në Gjermani, me balin, me mbretin lirë, me eshtë që vinë vonë dhe nuk do të haru shfaqja nesër nisime në Parajs në regjitë të dritëro Kasapit, me cilën shfaqja ne kemi qenë në njëndër festivalet më atraktive të Londrës, East Goes West, ku shfaqja jonë u prezentua 5 net radhazi dhe 5 net nuk ishte asnjë bilet, ishte sold out, si thunë anglisht. Dhe ajo që është shumë specifike është me atë shfaqje ne u prezantuam edhe me një turne në Suedi, sa që sa herë kur prezentoheshim në për festivali, shumë regjizorë që shiknin shfaqjet shprehnin dëshirën ose më të përgjërimin e tyre të punojnë me një ansambël të tillë. Beosha e gjenerata, unë shpesh në biseda të gjenerata e artë. Ne kemi qenë Liverpool në Bruhaka Theater International. Ndërsa sot kod në Liverpoolin gjeneratat e re e lidhen vetëm me ndeshjet e futbolit në Anfield që i shojnë, kurse ne kemi qenë, thjesht atje kemi prezentu vlera kulturore. Pas pavarësimit të Maqedonisë, pati një rënje të jashtëzakonshme që vërtet ndikoj shumë, ndikoj në reduktimin edhe të publikut, po edhe të vlerave jo
të vlerave artistike të cilat ne mundoheshim me mishë me shpirti japim, po normalisht që në ish Jugoslavin nuk ishte shumë dalime në ndarjen e buxhetit për kulturën, qofta jo Maqedone apo Shqiptare, po ishte një loj barazie në një mënyrë dhe kishim mundësi të angazhojmë regjizor jashtëzakonisht të fort dhe të mund të prekim skenat të Evropës dhe të vendeve të ish Jugoslavis, ku nuk mund t'i lë pa përmendur festivalin e Sterjes në Novi Sad, e Mesin në Sarajevë dhe po këtë them këto ishin pak para pavarësisë të Maqedonisë. Pas asaj, ne mundoheshim që të paktën këto vlera tona t'ja japim publikut dhe publikut ti të mund t'i thithë dhe të mund t'i shijoj të gjitha ato që ne i bëm. Duke dashur të kompenzojmë në një mënyrë, po reduktimi ishte i dukshëm. Pas asaj situatës që ndodhe në Jugoslavinë, ne nuk është se psum shumë, sepse u hapën dyrë nga ana tjetër në bashkëpunim me Shqipërinë, me Evropën për gjithësi, kështu që pat pengesa të pakta, mirë po sa do pak u mobilizuam të gjithë me aktor, me regjizor, me punëtor të skenës, kështu që është punuar vazhdimisht dhe është korë sukses shumë i madhë edhe në festivalet të ndryshme. Teatri Shqiptar i Shkupit nuk ishte një ishull i vetmuar, por përkundrazi ishte një shtëpi e hapur për regjisorë, dramaturg nga hapësirat e tjera kulturore gjuhësore. Në këtë plan, ishte për të veçuar bashkëpunimin me regjisorët Maqedonës, të cilët në skenën e teatrit shqiptar realizuan disa nga projektet më mbreselënse, të cilat edhe u bën brende artistike që identifikonin autenticitetin estetik të këtij teatri. Ka pasur një bashkëpunim të vazhdueshëm me dramaturg dhe me regjizor Maqedonas. Dhe nuk mund ta mohoj këtë gjë dhe jem shumë falënderuese. Ata vinin dhe bënin shfaqje me të them me tekst origjinale shqiptare dhe që punonin regjizor me emra dhe mundsonin që ne të dalim në pak më së mirti që mundemi dhe që të nxjerrim në pak vlerat tona aq sa mundemi. Do të veçoja Vladimir Milçinin, Dimitar Stankovskin, e Bogdan Popgjorçev, e shumë emra të tjera Maqedonës. Teatri shqiptar ka qenë teatri i hapur për bashkëpunime të tilla, para së gjithash me regjizor. Regjizorët Maqedonës që kanë kriju ose kanë bashkëpunu me teatrin shqiptar, mund duhet të veçoj Vladimir Milçin, i cili dhe vetë ka deklaruar që për mua personalisht më thonë, mua personalisht më thonë që shfaqjet më të mira, të mia i kam bërë me teatrin shqiptar, me ansamblin shqiptar, ndërsa unë do kisha thonë që me teatrin, me ansamblin shqiptar nuk kam bërë asnjë shfaqje të dobët. Pse, për shkak se bashkëpunimi me teatrin ose me ansamblin e teatrit shqiptar është shumë sfidues. Falë aty për kushtimin për cilin fole. Por nuk duhet harruar edhe më herët ka pas regjisor tjerë që kanë punuar. Pastaj vjen bashkëpunimi me teatrin me regjisorin kroat Branko Brezovec, i cili dha këtë vulë ndërkombëtare, ta quajmë, me Furgën e Mistershme, me Balin dhe me Vojcekun e tekstin e Teki Dervishit. Мојата прва представа во тогаш албанска драма на Театарот на народностите беше направена 77 година. Бе поканет од тогашниот раководител на албанската драма да ја режирам Големата вода. Драматизација на романот на Живко Чинго, Уи и Мат, под тој наслов беше на албански. И таа представа мислам дека беше многу важна. Таа е, например, прва представа на албански која е одиграна на гостување во Ателје 212. Тоа беше заслуга на Идам Јемин, кој беше генерален директор на Театарот на народности тогаш. Потоа следат Бохча од Едвард Бонд и потоа следи една низа од текстови представи правени според албански автори. Значи,
pa hintik në ëndër, e prvata, që i në Orto Monto, në Resur Shabani, prethodnata o Gjabir Ahmeti. I tretata e në pjesa koja napisha tek i Dervishi, e shtratë që i në vonë, inspirirana od romanot në Ismail Kadare, Palatata në Sonishtat, Palati e ndrëve. Kota ima ushte mbreti lirë në Shakespeare, a ova peja predstavi koji ne si igra samo vo Skopje, ni tu samo vo Makedonija, si igra vo Italija, vo Švedska, vo Germanija, vo Tirana, pa tem bi rečeno gostuvanjeto na sopredstavata u Imata, prvata, vo Priština, toa potoa povika ги инспира нив да ме канат, па работев таму 4 представи по ред. Па актери албанци од Македонија гостува и игра во тие представи. Така што тоа беше еден исклучително инспиративен циклус на театарски ангажман. Мислам дека исклучително беше важно, таа прва представа беше важна зошто? Не само затоа што игра ветераните, овдешни, Мейди Байрактари, Антоанета Ковачевич, Кемал Айдини, Марк Марку. Тоа бе ветерани. Ама игра како млади Байруш Мјаку, Селман Јусуфи, кои беа дојдени од Косово. Размената на енергијата меѓу нив и мене, на некој од нив сум бил и педагог, беше исклучително креативна, интензивна. Ја некако кога почнав да работам у ИМАД, таа зима 77-78, Ја таа представа работев пред тоа во Братислава и таа беше забранета таму, на прва генерална, на словачки работа. И кога ме повика да работам во албанската драма на театарот на народностите, тоа беше голем предизвик. Ја направив представата завршуваше со еден коментар на забранетата представа. Така да би рекол дека она што го правевме не беше само добар занает. Туку имаше внатре некаква инспирација, некој елан, некое чувство на доверба и посветеност. На мунгест режизор ве тон шчиптар натко, че кишем ветем кема лилен дека на кој то фундит на обашканџите де Ахмет Јакупи, мендој мавон натко, ne kemi punu shumë me regjizor Macedon, ata kanë pas një hapsir të hatashmë në teatrin ton, kanë burë ndoshta mrenda vitit edhe nga dy qfaqe, se në atë kosh punu shumë, kemi pas gjdohere 5 qfaqe në vit, kemi pas 4 për të rritur dhe 1 për fëmi, edhe është punu shumë. Ato kanë pas hapsir të ne, ma te përses edhe në shtëpin e vetë. Shumë munges kemi pas, ndërsa tani është koha shumë tjetër, kemi shumë regjizor, shumë aktor dhe punohet jashtë zakonisht bukur. Për të qenë një teatr i mirëfillt nacional, përveç prurjeve nga kultura tjera dramaturgjike, duhet të stimuloj edhe dramën origjinale. Teatri shqiptar në Shkup pati përpjekje serioze që të promovojë dramaturgjinë origjinale, me autor të spikatur, të cilët i dhanë tempullit të Talis timbrin e një gjuhe specifike skenike që më vonë do të ngrihet në një referencë estetike. Teatri shqiptar, jo vetëm i Shkupit, po çdo teatr në Maqedoni, në gjuhën shqipe, po edhe në Kosovë, gjithmonë ka përkrah dramaturgjinë shqiptare. Më thonë nuk njoft ndonjë rast që një regjisor ka konkuru ose është paraqit me idenë, me vizionin për të vu një, për të skenu një tekst shqiptar dhe që është refuzu. Po çështja është këtu se ne kemi dramaturg të mirë, po fatkesisht i kemi shumë të pakt. Edhe përkraja më shumë duhet të vijë nga Ministria e Kulturës, sepse teatrit shqiptare e përkrajnë një propozim. Jo vetëm nga regjisorët e ata bluar kur vinë, po edhe nga regjisorët fillestar. Unë për shembull shfaqjen e parë kam Akvariumin me tekst Rfeta Bazit, e ente regjisori sapo diplomuar, edhe janë përkrajnë nga teatri shqiptar. Mirë, po Ministria e Kulturës edhe pse e ka vu si prioritet, do me thonë që du të finansohen, të janë prioritare tekstet, do me thonë me autor të vendit, ose autor shqiptar qoftë Maqedonas, pastaj kur vjen të finansimi nuk ka një regulore se sa du të finansohen ato vepra. Do me thonë ajo, pa tjetër du të përkraja tjetë ma e madhe dirisa janë prioritare. Tash prap kam një projekt me tekst Rfeta Bazit Njëjat, e cila nuk ka marrë një budget
të meritum, sepse aty ata harrojnë që duhet paguhet autorët, sepse është hera parë që vetë në skenë, duhet stimulohen autorët. Edhe mungesa ndoshta, sa duhet tjetë është pikrisht për shkak të mungesës këtij stimulimi nga Ministria e Kulturës, edhe pse e ka si prioritet. Sepse, prandaj duhet mendoj që duhet bëhet një rregullore e re në Ministrinë e Kulturës, kur konkurohet me një tekst të një autorit vendor, automatikisht përcaktohen edhe shumat që do i ketë ajo vepër, do me thonë gjithmonë tjetë prioritare, kapitale, do me thonë sigurisht ta kaloje 2 milionshin, 2 milion denarshin, edhe të motivohen edhe autorët edhe regjisorët cili do të inskenojnë vepra nga dramaturgjia shqiptare, që sigurisht edhe finansat i kene edhe honorare shumë atë mdhaja, se sa kur ven një vepër ma që, së me thonë klasike, ose vepër që është lujtë disa herë me qindra herë në për skenat e botës. Shkrimtarë tonë i kam pasë dyrët e hapura gjithdo herë për të vërë tekstet e tyre në teatrin tonë. Gjdoher ju kemi dalë në ndim, gjdoher kanë burë tekstet dhe gjdoher kanë kalu jarë zakonisht mirë. Kanë pas shumë sukses. Edhe ta një tutje vazhdojnë të njëtën gjë. Venë tekstet më të mira që janë nga shkrimtarët tonë dhe normal tekstet botërore vazhdojnë. Në si teatrë do mund djemi fërtet shumë krenarë me punën tonë që po bëjmë, jo hiqë më larkë se pak dit në hapjen e teatrit, rihapjen e teatrit shqiptare, ne planifikum edhe teatri u hap me një shfaqje të një tekstit të Teki Dervishit, një pej kolozve të dramaturgjisë son komtare, dhe jo rasisht u përzjodh kjo pun, u mendoj që çdo vepër që ne konsiderojmë dhe cilësojmë që kemi hapësirën dhe mundësinë për të vunë në skenë, absolutisht nuk kemi hezituar asnjëherë. Edhe përpos teatri ka palcën e vetë, do ngjelet teatri si gjithmonë. Prurjet qoftë edhe të autorëve të tjerë të dramaturgjisë botërore kanë qenë pjesë e vënjes në funksion të teatrit. Si padyshim që ne i kushtojmë shumë rëndësi edhe krijimtarisë sonë, kombëtare, autorëve tanë. Edhe në shtator, realisht, presim të fillojmë me një tekst të refetabazit. Do të thotë, u mendoj që ne vërtet shfaqim një kujdes që zakonisht madhë, për ndryshe përse duhet të ekzistojmë pa nxjerrë dhe vlerat tona në kuadrët kësaj bote të madhe teatrore. Dramaturgjia shqiptare ka qenë gjithmonë prezente. Ka qenë prezente me një mençuri dhe me një inteligjencë të stafit artistik të teatrës shqiptar. Ka qenë prezente në çfarëdo lloj kohë të gjithë dramaturgët siç janë Xhabir Ameti, Resul Shabani, Teki Dervishi, Ismail Kadareja, vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë që në repertuarin të cilin duam të konkurrojmë dhe që duam të pregatisim shfaqen për vitin i cili vjen pas, mundohemi që të ketë edhe dramaturg klasik edhe shqiptar, por normalisht që gjithmonë nuk ka tekste originale, na mungon një kohë dhe një periudhë ka qenë e dobë dramaturgjia dhe ndoshta nuk kemi mundur që të gjejmë diçka të përbashkët në një tekst original shqiptar, po përpjekjet kanë qenë gjithmonë që të ata të jenë prezent. Tu para së gjithash kemi të bëjmë me inskenimet e dramave të autorëve shqiptar para së gjithash nga Kosova, po në fillim ka pas edhe, do të them, edhe Sulejman Pitar ka familje peshkatare që është nga Tirana. Pastaj kemi autorët të mirëfillt që është Biçir Musliu, Resul Shabani, Xhabir Ahmeti dhe mund të thësha krye dramaturgu Teki Dervishi. Dhe mund të themi që teatri shqiptar ka ndiku shumë, Xhabir Ahmeti për shumë me dy tekste që është janë të punuara pa hindik në ndër dhe oleuria gjendit të riba, dhe teatri shqiptare e ka kryme me shumë sukses misionin e ti që se dramaturgët mund shkruajnë drama, po aje dramë, për deri sa është e shkruar në formën e librit, ngel në sirtarin e shkrimtarit ose në kupertin në librat e në bibliotek, por drama si dram duhet verifikohet në skenë. Teatri shqiptar, si që kishte raste, shpalte gati çdo 2 vjet konkurs për dramë originale, dhe konkuronin autor me atë që çmimi i parë garanton të inskenim. Dhe mendoj që
Ashtu si që është në teatrin kombëtar në Tiran, java e leximit të dramës kombëtare, si që është konkursi për dramë kombëtare Katerina Josipi në Prishtinë, edhe teatri shqiptar duhet bëj një iniciativë të tillë për të stimuluar autorët për të shkruar dramë. Në çdo teatr prania e gjeneratave hormonë dhe diversitetin e brendshëm të shijeve e prirjeve teatrore estetike, në teatrin shqiptar nuk kanë munguar përpjekjet për të përtrirë ansamblin me aktorët dhe regjisorët të rinj. Kjo edhe për faktin se gati në çdo shfaqje të realizuar u përfshin edhe aktorët e rinj si një tregues relevant i bartjes së përvojave nga një gjeneratë në tjetrën, që u kurzuan në projekte të përbashkëta ku kombinohej rinia me përvojën dhe kreativiteti me traditën. Sa i përket teatrit shqiptar, të teatri shqiptar i Shkupit, po flas konkretisht, do më thonë ekziston edhe ka ekzistuar edhe vazhdon të ekzistojë ai diversitet me çuditë gjeneratave të aktorëve, po flas, përveç një zbrastire që është mes gjeneratës të qymë do ajene dhe gjeneratës mesme. Tani se fund janë punësu edhe 4 aktorë tri që shpresoj që e endet punësojnë, do më thonë ekziston ai diversitet edhe ajo si më thonë shkëmbim përvoja është mes gjeneratëve. Dërsa të aspekti i regjis, pa fajnë institucioneve, ai diversitet në aspekt kontinuiteti është ma i mangët, sepse ka shumë pak regjisor shqiptar në Maqedoni. Me thënë, tash në qofë se e marim nga koha Ahmet Jakupi, që ka qenë regjisori i parë shqiptar këtu, ka disa vite, gati 20 vite, derisa vjen Sulejman Rushiti. Pas ta i kalojnë dikun 7 vite, vjen Dritro Kasapi, i cili fatkesi shumë shkurt qëndroj këtu, pas ta i ku në Norvegji, pas ta i është Shqipe në Redini, pas ta i vjun pas një 4-5 viteve, pas ta i vjen Qëndrim Riani. Edhe tash ka arë një gjenerat e redë. Me thënë, po e bukra është edhe këta pak regjisor të tablum që tash më jemi këtu, dhe me thënë, ofrojmë një diversitet estetik, që është e bukur, po tash me hapjen e, dhe me thënë, me ardhin e gjeneratës së re të regjisorve, hapjen e katedrës regjis në teatrin në Universitetin e Tetovës, me thënë, besoj që do të ketë edhe kontinuitet gjeneratër si shka të aktorët, dhe me thënë, që çdo 4 vite të vinë regjisor 3 edhe ky diversitet, quajmë edhe i gjeneratave, po edhe estetik, sigurisht do të pasurohet. Kjo përtrirje e gjeneratave është e kënaqshme. Edhe pse do kishim dash ose do kishim dash të jetë ende më shumë, pa ashtu janë mundësitë, unë nuk e di si janë raportet brenda teatrit, por aq sa bëhet, mendoj që është e kënaqshme, pasi aktorët e ri, të cilët tregojnë potencial që në kohën e studimeve arrin të duken ose të angazhohen edhe nga teatri, qoftë edhe si aktor të jashtëm. Kështu që ai që ka potencial, ai që është i talentuar dhe ai që lufton për të pasur pjesën e vet, më thënë pjesën e si themi ne qiellit skenik në këtë skenë, mundësit janë. Pasi me sa di unë gati thënë në secilën shfaqje paraqiten audicione ose castinge siç i thonë në gjuhën e filmit, dhe se cili e ka mundësin të paracitet aty para regjizorit dhe po që se regjizori ka nevoj për një personaj t'il e angazhon. Kluç një të akter, në që e refeta bazi, të uta, ajdini, mnogu zrela akterka. Ima ushte mladi, një to, a znete što? Ako sakame mladite, да се развиваат. Ни мора да им даваме задачи на кои тие ќе можат да растат. Значи, актерски задачи, литература, драмска, во која актерот кога игра се развива, се надополнува, созрева, што е исклучително важно. Вистинското вложување во актерите, со работката на режисерот со актерите, па и со писателот кој е жив, некои интервенции, дополнувања и така, тоа секогаш мора да даде резултат. А резултатот не може да остане незабележан. Точно е дека ние веќе немаме некоја сериозна театарска критика и така натаму, но пак некако се дознава дека се случило нешто важно, нешто што предизвикува интерес, нешто што може да ве усреќи, а може и да ве растажи, ама тоа е театарот. Театарот не е институција. Ако е само институција, тоа не е театар. Театарот е душа. Ако ја нема душата,
imate zidovi, ne znam kakvi reflektori, akustika, tonska oprema, video, ne znam što, ama toa nema duša, tuka je kraj na teatru. Teatri jon ka qenë me dyert të hapura, sidomos për të rinjt. Këto lloj divergjencash vazhdimisht kanë ekzistuar edhe do ekzistojnë edhe në të ardhmen, edhe ndoshta kjo është prurja e evoluimit pozitiv të një shtëpie që merret me pjesën kulturore dhe aq më tepër me teatr. Ne sot jetojmë një jetë kohëgja dinamike që çdo gjë mund të kemi në pllan të dorës. Ne gjithmonë kemi qenë të hapur për regjisorë të rinj, për aktorë të rinj. Në shfaqjet tona kemi pas studentë angazhuar në shfaqjet tona. Sigurisht edhe me përpjekjet me vështirësi shumë të mëdha për të punësuar aktorë të rinj. Edhe do vazhdojmë këtë punë ta bëjmë edhe në të ardhmen. Realisht çdo gjenerat ka hisën e vete. Në kuadër të kograve këto janë fate të kohës. Janë më produktive apo janë më pak produktive. Sido që tjetë është më rëndësi që ata ekzistojnë edhe punojnë. Do të thënë divergjencat gjithmonë kanë ekzistuar. Mjafton që ata të drejtojnë në sferën pozitive të ngritjes së një shtëpie teatrore. Sigurisht që gjeneratat e reja vijnë, një pjesë e njerëzve që unë nuk do mund të rria neglizhent pa përmendur këtu edhe goditjen e madhe që teatri përjetoi me humbjen e një prej aktorëve më të mirë që ne kemi pas, Luran Ahmetin, që shpeshherë edhe me Luranin në bisedime e sipër kemi pikërisht këto lloj prurje që kemi diskutuar shpeshherë. Dhe mendoj që ardhja e regjisorëve të ri, sidomos, ne kishim pak para ca ditëve premierën e një vajze të sapo diplomuar si regjisore. Dhe unë mendoj që këtyre njerëzve qoftë me shfaqje të vogla, apo sido që të jetë, duhet të hapur dyert edhe dhënë mundësia për të ecur tutje. Për të prekur problemin, për të ballafaquar me të dhe për të sigurisht edhe për të mësuar mbi bazë të eksperiencave të një institucioni kaq serioz siç është Teatri Shqiptar. Nëse do kthehesha, do rikthehesha te Lurari, divergjencat kanë ekzistuar edhe brenda gjeneratave, të pikpamjeve dhe bindjeve estetike. Dhe kjo është, besoj, një frutja zakonisht i mbarë dhe i mirë për teatrin. Ose në përgjithësi për gjithë ato që ne si obligim kemi për ta bërë. Kjo është teatri. U mendoj në këtë fushë jemi në anën e mbarë dhe sepse edhe ka qenë në anën e mbarë dikur. Ne veç po vazhdojmë linjën. Do të thamë, çdo gjenerat ka lënë vulën e vetë të ekzistencës. Janë figura markante të teatrit shqiptar që kanë dhënë kaq shumë për këtë institucion. Ne do përpiqemi që kjo rrugë të ecë tutje. Të shënohet tutje edhe të kapi kohën ose për të qenë brenda trendeve kohore të asaj që po zhvillohet me teatrin botror. Po shqiptar, nuk i kemi vështirë të projektojmë të ardhmen e zhvillimit të produksionit skenik e dramaturgjik në gjuhën shqipe në Maqedoninë e Veriut. Para së gjithash, kjo ardhme atribohet formimit paraprak të identitetit skenik që arriti të sëndërtohet mbi një përvojë skenike krejt origjinale, falë angazhimi titanik të ansamblit të aktorëve dhe të regjisorëve, të cilët sollën frymën avangarde të teatrit evropian, kur përvoja dhe tradita injektohen në planet ambicioze të së ardhmes, tërë teatri shqiptar, bashkë me njerëzit që formojnë milieun artistik të këtij nën qielli, do të kenë të lehtë të krijojnë gjurmë të reja në sheshin e madh të Talisë. Të nderuar, unë sinqerisht shpresoj nga dhemra të këtë pëlqyer ky dokumentar të gjithëve dhe të jeni krenar që festojmë ambasadorët tanë të mëdhenj të kombit shqiptar në Republikën e Maqedonisë të Veriut. Nëse shpejti, ju gjithashtu do të mund të shikoni këtë film në televizionin 21 në ditët në vijim. Unë dua të falenderoj për praninë tuaj.
këtu dhe t'ju ftoj të shijoni muzikën e bukur që kemi përgatitur për ju të muzikantit të famshëm Mustafa Imeri. Shihemi përsëri të mërkurën e ardhshme, ju mirëpresim në të njëjtin vend, të njëjtën kohë, për të promovuar gjithashtu edhe një temë të re, kontributin e shqiptarëve në pavarësinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ju faleminderit. Poçituvani. Iskreno se nadevam deka ovaj film do predosi të vas. Iste gordi što gislavi me našite na golemi ambasadori na albanskata nacija vo Republika Severna Makedonija. Ovoj film naskoro isto tako ki možete da go prosledite vo televizija 21. Сакам да му се заблагодарам на, за денешното присуство и да ве повикам сите да уживаме во убавата музика на музичарот Мустафа Имери. Се гледаме следната недела, следната среда, истото место, истото време, со нова тема за промоција на придоносот на албанците во независноста на Република Северна Македонија. Ви благодарам многу, Мустафа Имери, повели, скена пър ти. Don't.
Thank you.
vjen, ko këmbrapa nuk e them. Ma blasi shpirtin, ma toqi zemrën, ka frikë se vajza më gënjen. U një dit do të ndaj, do t'i themon një dit një fjan. Ti vem të dua, ti e për mua, dhe le të dalë, ku të dalë. Ti ndalu mo qapëme, ti ndalu se mo qmëme, në ty kam rrave të dashuri. Mos më le të zemrohem, mos më le të pëndohem, dhe ku do ku të shmira ti. Ti ndalu mo qapëme, ti ndalu se mo qmëme, në ty kam rrave të dashuri. Një fjall ti mos më thuaj, ti mos më rëndëvuaj, se kam atë mirë se sa ti. Tindalu moj qapkëme, tindalu se moj qmënde, në ty kam rrave të dashuri. Mos më le të zemrohem, mos më le të pëndohem, dhe ku do futesh mjera ti. Tindalu moj qapkëme, tindalu se moj qmënde, në ty kam rrave të dashuri. A i që t'ka mësuar, nga zot i shot më kuar, se on do t'i i përgjithni. A i që t'ka mësuar, nga zot i shot më kuar, se on do t'i i përgjithni.